Në programin ton do të diskutojmë dhe do të flasim në këto çaste për dashurin, për Shën Valentinin, për kontradiktat që kjo fest sjell, për faktin se si po dashurojmë në ditët e sotme, a duhet apo jo ta festojmë Shën Valentinin, e kështu me radhë të gjitha këto diskutime do të vinë me të ftuarit e mi, një në studio dhe një nëpërmjet Skype-it. Prezantojmë njëherë mikeshën time, zonjën Nora Malaj, zysha i them unë gjithmonë. Nora, është gjithmonë kënaqësi të të kemi në studio, faleminderit shumë që je me mua. Në fakt kënaqësi është kur vi gjithmonë ke ju, për arsye se krijoni atmosferë dhe jepni mesazhe të mira, mesazhe për të cilat të gjithë kemi nevojë, edhe ata që e pranojnë dhe ata që se pranojnë dhe ata që duan të bëjnë si kontroverse, edhe ata që janë realisht ashtu, po besoj që në ditët e sotme kemi shumë nevojë të flasim, për emocionin, që është edhe pozitiv, po që shpesh herë është mund të jetë edhe negativ, ta trajtojmë në qasjen psikoemocionale, sepse kjo është shumë e rëndësishme dhe duhet të mos harojmë që në jetën e sotme ku çdo lajm shkon më pak se sa 3 ditë, pra nuk zgjat shumë, është e nevojshme që t'i japim vëmendje ndjenjës dhe raportit të ndjenjave, të cilat për faktin e keq po kthehen në komercialitet dhe jo në emocion. Më lejo të të komplimentoj njëherë për dukjen, duke shumë bukur sot në këtë fest, nuk e di e kuqja është zgjedhje rastësore apo e lidhe me festën, po jo, duke nuk e lidha me festën, është i vetmi fustan që e kam shumë të ngrohtë dhe në këtë mosh ka nevojë njeriu për të veshur pak ngrohtë, por rastisi që e kuqja është edhe simbolike ditës dhe kështu që u bën të dyja bashkë. U bën të dyja bashkë. Faleminderit shumë që dukesh kaq bukur gjithmonë në program. Ndërkohë do të jemi në një Skype edhe me Ilirin, mikun ton, në cilin gjithmonë drejtohemi kur ka tema kontroverse. Ilir, më dëgjon? Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes, të dëgjoj qartë. Shumë faleminderit për ftesën. Ilir, po na surprizon. Urdhro? Ç'ne që si je në makinë sot, them, po na surprizon. Po i mbarova ato detyrat e mëngjesit, pia është e gjitha imja tani, kështu që. Atëherë regjia do të ma ngri pak zërin e Ilirit në mënyrë që të komunikoj siç duhet me të. Ilir, kjo fest për ty është e rëndësishme se ti je i martuar edhe ke vite që je në një raport, le themi dashuria. Është një fest e rëndësishme për ty apo ti hyn në kategorinë e djemve që thua po spresun Shën Valentinin për ta celebruar dashurinë? Dëgjoj tani. Logjika për sa i përket shpenzimeve më drejton tek ajo që sapo the që s'është kjo fest për mua se duhet të shkundemi çik sot. Kurse zemra pastaj më thot diçka tjetër se kjo është sot është dita e dashurisë, pavarësisht se është ajo që i dedikohet partnerit, domethënë partnerit tën tjetës, po besoj se në ditët e sotme është shumë e nevojshme që njeriu të shprehi dashurinë, e kupton, sepse pak a shumë bota është ftohur pak. Pse mendon që është e nevojshme në ditët e sotme ta shprehim dashurinë? Çfarë ka ndryshuar? Tani njerëzit kanë ndryshuar çikot e fundit, janë zbehur çik me njëri tjetrin, janë sidomos edhe pas pandemisë njerëzit u larguan pak me njëri tjetrin, kështu që kishte nevojë mungesë të shprehjes së dashurisë, kështu që pas një mungese të shprehjes së dashurisë, besoj se ka shumë nevojë që njerëzit të shprehin dashuria. Si të duken këta njerëz? Nga muret. Si të duken këta njerëzit që thonë që janë kontroverzë në këtë fest? Po sepse për mua besoj se ata nga që janë të paaft momentalisht për të dhënë ose për të marrë dashurinë, domethënë, sikur i shkasin pak atij responsabilitetit, edhe mbyllim në një që hamas se ç'është kjo ditë. Pastaj janë dhe disa njerëz të tjerë që thonë, është për moshën tuaj, nuk është për moshën tonë. Dashuria nuk ka moshë, kupton? Thash, unë për vete po e konsideroj këtë ditë si ditën e dhënjes së dashurisë në përgjithësi, jo vetëm dashurisë për partnerin. Do ta bëj një pyetje që dua t'ia bëj edhe Norës pastaj. Çfarë është ndoshta pak filozofike, po çfarë është dashuria për ty? Dashuria për mua është... Apo t'ia bëj njërë Norës dhe pastaj më kthen ti përgjigje. Si të duash. Unë kam gati përgjigjen. Hajde më thuaj. Dashuria për mua si lirë është ndjenja më e ngrohtë, irracionale, do me thënë e pa shpjegueshme, pa asnjë lloj formule, po që njeriu gjatë gjithë jetës së vet nuk rresht të kërkuari si për ta marrë,
edhe për ta dhënë. E kupton? Është diçka e pashpjegueshme për njeriu, por është ajo që na ngroh shpirtin në fund fundit, sepse dashuria ka format e veta gjatë gjithë jetës, e kupton? Të ftoj edhe për edhe për njerëz të ndryshëm. Të ftoj në bisedë sa herë të duash Ilir, ne do të jemi në një lidhje Skype gjatë gjithë kohës bashkë, që mund të ndërhysh kur të duash, po të njëjtën pyetje kam edhe për Zyshën. Çfarë është dashuria? Duke përshëndetur Ilirin dhe duke i uruar një Valentin të bukur, jo vetëm në drejtim të dashurisë së partneres, po të fëmijëve dhe të gjithçka e të bukur që ai ka dhe që ndërton, po jo vetëm Ilirin, po të gjithë shqiptarët kudo që janë, po dhe ata që sot kanë dalë nga rënoja të tërmetit dhe që kanë shumë nevojë për dashuri, për mirënjohje dhe për mbështetje. Mendoj që dashuria është ndjenja më universale që lëviz botën. Është energjia më e madhe që jep njeriu. Është simbolika më e madhe jo vetëm në ditë të mira, po dhe në ditë të vështira. Është raporti që ridimensionohet në situata të caktuara. Është marrëdhënia që jepet, por edhe merret. Është energjia që ti transmeton, por dhe që do ta marrësh. Është fjala e bukur që gjendet në një poezi, në një varg. Është metafora e jetës së përditshme. Është lulja e bukur që ne dalim në park dhe që duam t'i adhurojmë dikujt. Është lulja me erë dhe jo artificiale, sepse duhet të jetë shumë e ndjerë. Duhet ta fusim në ujë, ta vadisim, ta ujisim dhe t'i japim dashuri. Pra është gjendje e përhershme që njeriu e kërkon. E kërkon në ditët e mira dhe në ditët e vështira, e kërkon kur vjen në jetë, po e kërkon dhe kur hikën në botën tjetër, sepse duhet përcjellë me dashuri dhe me respekt, e kërkon kur do të festoj ditët e lindjes, por e kërkon edhe kur ka një moment të rëndësishëm në jetën e ti për të celebruar, si që është diplomimi apo gjithë shka tjetër, pra është dashuria në të gjitha format universale. Atëherë pse presim 14 shkurtin për ta celebruar? Jo, nuk e presim 14 shkurtin për ta celebruar. 14 shkurtin është një tërmet i fort që na ndodh të gjithë qenieve humane për të treguar që e njerëz keni nevojë të duheni. Dhe pikërisht vjen mbas një dimri të gjatë dhe vjen në pragun e fillimit të pranverës, që së bashku me ndryshimin e gjakut të ndryshon edhe emocionin. Është një moment. Ndrohet gjaku. Ndrohet gjaku, bravo. Është një moment ku të gjithë ka nevojë të japin dhe të marrin dhe është një moment që ti edhe kur në rutinën apo në jetën e përditshme apo edhe në vrapin e madh që bëjmë në të përditshmen dhe në jetën që tashmë është kthyer në dinamika të ndryshme, por njëkohësisht edhe duke u mbyllur në vetvete, sepse edhe punët po fillojmë t'i bëjmë nga shtëpia dhe në një farë mënyre njeriu po vetë izolohet si rezultat edhe i zhvillimit të IT-së dhe të gjitha këtyre formave, dashuria nuk duhet të jetë virtuale, por duhet të jetë universale, duhet të jetë e prekshme dhe duhet jetë emocion. Emocion që shfaqet për të treguar jo vetëm në raportin midis një buri, një gruaje, një djali, një vajze, një nënë, një babaj, por edhe në emër të miqësisë, sepse dashuria është e bukur kur ti, për shembull, Finlanda këtë ditë nuk e feston vetëm për çiftet. Jo? Po jo, e feston edhe për miqësinë. Ashtu si dhe kur ka lindur dhe ka ardhur, pra kjo ditë që nga shekulli i tretë i erëson, që të regoj... Mendon që është mirë apo keq që një ditë që i dedikohet vetëm partnerit, tani ta bëjmë një fest edhe për shoqërinë? Po unë mendoj që për partnerin apo për partnerin nuk duhet ketë një ditë. Okay. Se nëse do kemi një ditë, tregojmë që kemi krizë. Në fakt edhe në kalendar nuk është një ditë, se ndjesë se të ndërpreva. Po, jo, lutem. Për partnerin... Më dëgjoni apo? Po. Të dëgjoj. Po thoshja, për sa i përket partnerëve në një lidhje, nuk është vetëm një ditë, domethënë. Kjo është një ditë e përbashkët, po partnerët, për shembull, kanë ditën e babait, ditën e nënës, dita e femrës, dita e mashkullit, kështu që janë shumë ditë. Po për dashurinë kjo është celebrimi më i madh. Për shembull, në Itali si festohet kjo ditë? Dgjota, një sekond. Doja të shtoja edhe diçka se ma rikujtoi zonja Nora. Alora, dashuria është emërusi i përbashkët i të gjithë njerëzimit, pavarësisht se çfarë ngjyre, feje, përkatësi etnike e të gjitha. Kurse për sa i përket pse është data 14, ajo që celebron, celebron dashurinë. Mendoj unë, ta kthejmë çik nga ana komike gjithë. Data 14 është për ne që jemi besimtar në dashuri, i kemi dhënë mundësinë atyre kontroversëve që të kenë një ditë
që ata të shprehen lirëshëm o vllai, kupton se kanë tër vitin që se ka dhe shumë njerëz që nuk që stepen të hiljen pak mbrapsht kur është për të shprehur dashurinë, nuk e kanë në veten e vete, kupton? Dhe ne që besojmë në dashuri, që dim ta menaxhojmë bukur dashurinë, si ta marrim dhe ta japim, kemi vendosur që t'i japim një ditë atyre që ata të shprehen lirëshëm, se dim që dhe ana tjetër, aty ku do shprehet ose do merret dashuria, sikur zbuten çik në këtë ditë, sikur bëhen çik më vulnerabël. Si e festojnë dashurinë në Itali, Lirma? Shuaj pak të kuriozitet, a është njësoj si në Shqipëri? Në Itali festa e Shën Valentinit apo aty vazhdojnë të jenë fanatik në këtë festë dhe ta Atëherë un kam fatin e madh, po të them jo vetëm për Italinë, por nga që jetojnë në një qytet që është plot me turizë, me turistë, edhe nga që puna ime është dhe tër ditën në rrugë, unë e shikoj shumë mirë feedback-un dhe përgjigjen e Shën Valentinit nga njerëzit në përbotë, se kam qof njerëz nga komsi të ndryshme gjatë gjithë ditës. Po është, dhe këtu festohet e zakonisht shumë. Unë kam, aty ku punoj, kam përballë një zonjë që qet lule, dhe ajo dje, ne kemi ndenjur në punë deri në orën 1 të natës, edhe ajo deri në 1 të natës dje, ka qenë duke bërë gati të gjitha lule, buqetat, mesajet, do me thënë, edhe zonja Mauricia është dikut e 80 e ca vjeç, kishte fuqin, do me thënë, i thash, Mauricia, po ti çfarë po bëni, i thash, se ka dhe një ndimës atje. Jo, tha, një ditë si kjo, tha, unë nuk mund të le atë, tha. Unë kam 56 vjetë, 56 vjetë që i përgjën. Pikërisht është kjo që thotë Iliri që dashuria nuk ka moshë dhe njerëzit që din të japin dashuria, njerëz që brënda vetës kanë energjinë pozitive. Tek sa bia sot në emision, duke patur parasysh që është një temë për të cilët, me të drejtë Iliri thotë, duhet të heqim ato që quen rimorset ose sikletet për t'i folur, sepse jo të gjithë janë të edukuar që ta shfaqin dashurinë e tyre, një pjesë do të fshetë dhe do shumë personale, një pjesë do të hapur, e shfaqin në forma nga më të ndryshme dhe duke nxjerr tani tashmë që është kjo posta lëvizëse, ju çojnë dhurata njërit apo tjetrës dhe ja çojnë në mënyrë nëpërmjet një buqete apo diçka e tillë. Dhe teksa po prisim që të fillonte emisioni, shohim që vjen postieri dhe një tuf me lule duke hecur në të gjithë televizionin Ora dhe të gjithë ishin çuna dhe goca tërsy e vesh që kush po kujt po i shkon tufa me lule. Dhe në një moment i pyes çunat i thash po ju doni lule, po pse s'duam edhe ne lule. Oh. Dhe më erdhi shumë mirë që të gjithë ka nevojë për atë që quhet vëmendje nga partneri, partnera ose qoftë edhe nga një i panjohur apo nga një e panjohur, sepse kështu fillon dhe ajo që quhet raporti të ngacmuarit për të kuptuar dhe për të marrë emocionin shumë të rëndësishëm. Ju pa qëllim bota e ka vënë 14 shkurtin, e ardhur që nga shekujt për para, dhe që nga sakrifica që bëri Shën Valentini, që ishte një prift dhe që vendosi që të kurorzonte ushtarët në martes para se të shkonin, donë se perandoria se kohë thoshte që ushtarët që janë të dashuruar nuk janë ushtarë të fortë, sepse nuk mund të luftojnë me egërsi, ai nuk e pranoi këtë gjë dhe në fund, kur u ndëshkua dhe u dënua, dhe pikërisht data 14 shkurt është dita kur Valentinin e ekzekutuan dhe ai atë ditë i shkroi një letër njeriu që kishte dashuruar, që ishte vajza e rojes që ai qëndronte në burgun që po vuante, për të kuptuar që dashuria është sakrificë që e shohim edhe në raportin e Romeos me Julietën, apo në të gjithë historitë që ne na kanë treguar dhe në vendet ku shkohet në të gjithë botën për të parë që me të vërtet që të japësh dhe të marrësh nuk është e thjesht. Pra është jo misioni pa mundur, është misioni mundur, por është një mision që duhet edukuar që kur je fëmijë. Dhe kjo fillon me vlerësimin që prindëri duhet ju bëjnë fëmijëve, me vetë vlerësimin që duhet këtë njeriu, me raportet e emocionit të mirë që ai merë në mirëritjen e ti, dhe që ka mundësi që në një moshë të caktuar, duke filluar që nga puberteti, ku fillojnë emocionet e para, midis një djali dhe një vajze, emocionet që janë në raportin e shokut dhe të mikut, për të vazhduar ke adoleshenca, që dikur në kohën time ishte ndryshe, sot është ndryshe, por që në gjatësin e emocionit të shumë i bukur,
jo akti, po është ai preludi dhe pas preludi, pra është atmosfera që ti krijon për ta parë njeriun dhe për ta matur me emocion. Ne kemi dëgjuar kur janë kënduar këngë të caktuara, grave të dashuruara, burrave të dashuruar, syve të njerëzve të cilët e shohin realitetin ndryshe. Edhe kur është ftohtë ti mund ndjesh ngrohtësi, prandaj dhe është zgjedhur ngjyra e kuqe me zëmër, për arsye se ngjyra e kuqe është ngjyrë që tregon energji, që jep energji dhe që rezaton mirësi. Pra ti kur vesh një ngjyrë të kuqe edhe nëse nuk e lyer, nuk e rregulluar, të ngroh me një herë dhe të jep si puna e zjarrit në vatër, që ke gjithmonë brenda vetes tënde energjinë e mirë. Dhe kjo është një domosdoshmëri në kohët ku ne jetojmë sot. Shumë bukur gjithse çfarë the Zysha. Ilir, jemi thuajse drejt fundit të bisedës, megjithatë të ta bëj këtë pyetje. Mendon se shqiptarët dinë të dashurojnë veten në radhë të parë dhe pastaj partnerin apo partneren? Ti ke një aftësi që po më lexoje në mendje ndoshta, se unë atë po mendoja tani për sa i përket dashurisë vetvetes, pasaj dashurisë së tjetrit. Njeriu në fillim duhet të di të dashuroj veten, qoftë nuk do veten, nuk mund të duash një njeri tjetër. Besoj se shqiptarët din të dashurojnë, sidomos, ose dua ta them kështu, shqiptarët kanë ditur të dashurojnë më bukur, në kohët e shkuara, se mua më kujtohen bisedat që bëj me mamin, me babin, me njerëz, që thoshin me ato letrat e vocla që ishin, ndoshta edhe pak të ndaluara atëherë kur në adoleshencë. Kurse tani ka ndryshuar çik mënyra e të shprehurit të dashurisë, mënyra se si lidhen njerëzit, nga që janë edhe më lidhen më shpejt tani, domethënë nëpërmjet rrjeteve sociale, të gjitha metodave të tjera të komunikimit. Po, shqiptarët din të dashurojnë, din të shprejnë dashurin, din dhe të marin dashurin, normalisht që kanë nevojë për shumë më shumë, e kupton, sepse në njëherë shqiptari ka dhe një qikat e egon, ose sikletin e të parit nga njerëzit e tjerë, kështu që uni i ftoj të gjithë, do me thënë që ta bëjnë provën me këtë ditë që të shprejnë me dashurin me njerëzit për jashta në publik, e kupton, dhe avash të bëjnë dhe disa ditë të tjera të njëjtat gjese derisa të shkrihen çka ato emocionet. Apo, të na bëhet zakon të qirohemi pak praktikisht Ilir. E ke bërë dhuratën tunde për partneren, për bashkëshorten? E kam bërë, po nuk mund ta shpreh se bën vakisht, është duke para nisa tani rrugës edhe pastaj më demaskoni komplet. Jo, nuk e themi, po e rëndësishme është që e ke bërë, por edhe e pret një dhuratë në Shën Valentin apo ti vetëm e bëre një të tillë, nuk je me pritshmëri? Unë e kam marrë dhuratën më të mirë të dashurisë që kam pasur, që mund të merja ndonjëherë, është fëmia im, kështu që unë nga nisa nuk pres asgjë më materiale. Në momentin që më ka dhënë djalin tim, atëherë ajo është durata më e bukur, është kurorëzimi më i bukur i dashurisë. Do më pëlqen. Do të bëj çeti të cilte në një dhuratë shtrenjtë tani, mos ia fut kot. Jo, nuk e dua shtrenjtë, unë dua që t'i hedh stomaku, diçka të ëmbël, të bukur. Po një letër dashurie do doje ti për shembull. Normal, dhe ajo, normal ajo punë. Ta mbyllim edhe me Zysha, në gjithë këto vite martesë, janë në këtë vështrimin tënd, ke marrë një dhuratë të bukura për Shën Valentin? Unë kam marrë gjithmonë dhuratë, sepse marrë gjithmonë, një nga ne si çift kemi një raport pak ndryshe nga të tjerët, tani jemi në ciklin ku dashuria ka kaluar në një stad tjetër, në kujdesje dhe në vëmendje, dhe ndoshta mund ta them pa frikë që në çdo mëngjes që dalim, që ikim në punë, ne gjithmonë përqafohemi dhe puthemi me njëri tjetrin, dhe mendoj që dashuria më e madhe është që çdo mëngjes partnerit apo partneres duhet japësh një të puthur për t'i uruar një ditë të mbarë dhe për t'i dhënë gjithë ngrohtësinë tënde. Po, ndërkohë, mendoj që është e nevojshme që kjo ditë sot të jetë ditë e fortë reflektimi dhe emocioni i madh. Është një mundësi për të gjitha ato çifte që kanë kaluar shkallë të vështirësisë në raportet e tyre për të ridimensionuar raportin. Është shumë e rëndësishme për ato çifte të cilat e kanë konsoliduar marrëdhënien e tyre, të ftojnë dhe të tjerët për ta gëzuar këtë festë. Po është mundësi për të promovuar vlerën e familjes dhe kështu që prindërit mund ta bëjnë shumë mirë
për fëmijët e tyre këtë gjë, për shembull ime mbes, më tha para dy ditësh nëna tha çfarë dhurate do t'i bësh ti tha për gjyshin e saj, sepse tha tani tha duhet bërë tha një dhuratë, pra në konceptin e saj ajo e kupton që kjo është një moment kur janë midis çifteve raporti dhe ajo që unë mendoj që tha dhe Iliri që po ne shqiptarët e jetojmë dhe e shijojmë sepse jemi popull Ballkanas dhe jemi me temperament dhe siç e kemi edhe inatin, ashtu e kemi edhe dashurinë me forcë dhe mendoj që nuk ka vargje më të bukur as sa Lazgush për Adeci që i ka dedikuar dashurisë dhe që thotë se s'dashuroja asun as ti, po dashuronte dashuria, një dashuri në fshehtësi më e madhe se gjithë gjithësia. Sa e bukur. Dhe me këto vargje do të ishte bukur që ta mbyllim edhe këtë moment televiziv, duke uruar, gëzuar Shën Valentinin të gjithë shqiptarve. Ilir, një mesazh i fundit nga ty për dashurinë me një fjali ndoshta. Thjesht shpreheni, nxirreni nga vetja juaj, shpreheni, sepse keq nuk do gjeni, vetëm mirë do gjeni. Vetëm mirë do gjeni. Nora, mbyllim dhe së bashku me një fjali për dashurinë. Dashuria është universi i njerëzimit dhe gëzojeni jetën njerëz. Duajeni njëri tjetrin, mos e vini në roje atë, pini nga i njëjti ujë, por jo nga i njëjta gotë, sepse në fund të ditës zemrat janë bashkë dhe kur jeni një vajzë dhe një djalë, bëni kopjen më të mirë në botë, që është bekimi më i madh për qenien njerëzore. Gëzuar Shën Valentinin dhe paqe për herë. Dashuri, mirësi dhe begati në jetën tuaj. Është e tepër të shtoj unë ndonjë fjalë më shumë. Faleminderit shumë Ilir që ishe me mua në këtë transmetim. Faleminderit shumë Zysha. Gjithmonë shumë kënaqësi si të ndajmë bisedat së bashku. Gëzuar Shën Valentinin gjithë të dashuruarve apo atyre që duan ta festojnë. Shihemi nesër për ditën e beqarve.